Po me kanë kërkuar shumë përpara, jo tani. Unë ja kam thënë dje. Mi kanë kërkuar më përpara, kam thënë nuk i thënë. Se po t'i them, nuk i bën sens. Që tani. Dje mi kërkuar ja thënë. Me analizë. Se si qyshtet. Jo, se kam bërë këtë. S'mi kam kërku kështë. Jo, unë. Jo, po them. Dhe unë kam qef kur përdor një emër, të them pse. Po, ashtu, shikon nëse i bën gjërat pa argumente dhe pa arsye, nuk bën sens. Kështu që, patjetër që pa. Po që unë kam thënë emrat e mi në gjithmonë. Edhe çfarë më duket fair dhe çfarë jo, se në fundit duhet të jetë edhe pak fair e gjitha. Unë kam thënë gjithë, unë ajo që i kam thënë vetes në ratë parë. Që shumë e rëndësishme kartolina finale e gjithë kësaj gjës. Nuk mund t'jetë. Sepse dhe fermës duhet t'i ngeli një kartolinë e denjë. Edhe me thënë drejtën, vitin e parë ka pasur shumë bukur. Mua më ka pëlqyer. Do të thënë, tani që e kam parë kartolinë e peshës. Po. Para se të futesha. Sezonin e parë ka pëlqyer. Si që ndodhe që e mbarofshi me zhakun e me nuk di që këtë tjetër. Prandaj ta thash, për mua ka rëndësi sepse ajo është një individ që mua më ka bërë keq këtu, krahasim me njerëzit e tjerë. Dhe ti patjetër që unë të mendoj si konkurrent fort, atë mendoj më shumë te ligësia, do të thënë te banaliteti, te ligësia, pra a duan njerëzit të shohin këtë gjë? E lig? Po ta thash të gjithë, do ishte publiku më fake i botës, nëse do donte këtë gjë. Prandaj edhe për mua është okay, do të thënë. Është e kot që rrin shohin fermën me shpresën se po pra nuk bën shumë sens logjik që të zgjidhet visi preferuar dhe eksakt. Këtë po them. Kësi jemi në fund, e kupton, unë mendoj që këto 2 javët e fundit, sidomos ne që kemi 60 ca ditë duhet i shijojmë, jo? Tani, okay, patjetër që duhet argëtime, kështu për views, bla bla bla, debate, që mund të lindin. Dëgjoj, unë me mozën e sot po pra mund të lindin normalisht. Se mund të lindin. Po. Çështja e konceptit, në 2 javët e fundit, të durosh gjithkohës, bëje këtë, bëja atë, kështu sikur kjo nuk është më shijojeni. Kjo mund bëhet javën e parë ose javën e dytë. Kjo nuk është shijojeni. Kjo është kacafytuni. Po pra. Prandaj. Kacafytuni, po unë nuk kacafyte me një debile. Ever. Po pra. Kur s'ka shans. Do të thënë, edhe unë jam kacafytur, siç jam zënë 100 me mozën, edhe jam pajtuar 100 me mozën. Nëse mbajnë shpresën se unë do kape më ose do kem më. Unë a kupton, ti e pe ç'a ndodhi me tatuazhin dje. Kishte qenë një personazh tjetër. Nuk di çfarë mund t'i kisha thënë. Po çfarë do t'i thuash? Unë e pres gjitha gjërat që ajo mund të bëj. S'është asgjë e papritur. Po jo asaj. Po pra, s'është e papritur. Jo asaj. Jo asaj. Ta gëzoj dhe të më mbajnë kurriz gjithë jetën. Kjo është pra, domethënë që njerëzit duan ngret gjithë jetën. Të njerëzit të duan kaq shumë të mbijetojnë këtu në kurrizin e njerëzve të tjerë, për mua nuk bën sens, sepse ajo ka ardhur me qëllimin të na sumoj mua aty që ka ndodhur që në fillim, dhe pastaj mozën, dhe si të thush po e mbyll, do të thënë është kjo 2 treshje tani që na ka sulmuar ne të dy dhe a është okay që të fitoj ai që ka sulmuar, apo është okay që të fitoj ai që është sulmuar dhe ka mbijetuar? Ore, unë jam dakord dhe për sulmimin. Po sulmimi duhet të ketë një sens. Jo që të thuash pastaj më vjen keq që e bëra këtë gjë për ty, se nuk isha si futesha në loj. Po jo fare zero, nuk ja paroj as ngërdheshjen që bën në disa raste. Se dje kur ishim ke pikniku, ngërdheshje me veten në drejtimin tim. Kuptimin që përpiqej gjithmonë të dilte nga ajo, po. Nuk ka shans ta bëj më, se ja fala një herë. Unë aq t'jap mundësinë një herë ta bësh atë gjë. Po. Dhe pastaj mbaron. Thjesht për të parë nëse ti ke ndonjë të mirë të vërtet brenda teje. Sa momentet më të mira. Unë kuptoj që nuk është fik. Shiko. Më zhduk.
ajo ka qeshur në momenti që unë kam thënë nuk jam mirë psikologjikisht për këtë situatë që ka ndodhur, ka qeshur e ka thënë shqyr. Dhe prapë unë i dhash mundësinë që të tregonte pjesë nga vetja e vet, nga personalja e vet, edhe pse u bë ai bullizimi që u bë për mua, për peshën e tjerë, për fëmijën, që ajo kishte dalë në fund tek surpriza që i bën. Domethënë vetëm historia që kishte treguar me mua. Më kupton, dhe prapë unë i kam dhënë një mundësi, 2 mundësi, 3 mundësi, po tani ti sapo të në nominim me mua, të kapi ty paniku dhe ti të fillosh të më sulmosh mua dhe të presësh që unë do të sulmoj mbrapsht, nuk është okej, e kupton? Se unë se kam kriju këtë gjën që kam krijuar këtu kështu. Se jam nominime dhe unë tani do aktivizohem. 2 javë të tjera unë do flej, pastaj kur aktivizohem, se mi bëjnë këta mua punët, nuk kam nevojë unë të lodhe. Ma ajo s'po pushon asnjë sekond, Moza. Ti jemi qik fair. Ti se sti unë jam mësuar të zhgënjehem, kurse të jetë diçka e re, nëse. Kështu që. Por, unë në nominime të tilla, kur jam pak veta, edhe si kur ishin 2 njerëz që i mendoj më të dobët se vetja ime, do të thënë shumë më dobët, në sensin që ti e di se kush do dali, asnjëherë nuk them që do dalë dikush tjetër. Asnjëherë nuk do ta bëj. Se më duket shumë e shpifur, domethënë që ti japësh vetes kaq prepotencë dhe kaq siguri, sa të thuash do dali këtë tjetër. Se secili këtë ka sakrifikuar. Unë them do ishte absurde, nuk them është e sigurt që del. Jo, po them për veten unë si Sara, nuk them dot as i Liri. Kur më kanë pyetur, vetëm 1%. Kur më kanë pyetur, kam thënë që unë, sepse nuk i hy dot njeriu në hak. Nuk dishte. Po këtu që dira janë parë shumë, kështu që mund t'jetë çdo gjë. Çdo gjë mund t'jetë. Ta mbajnë që të japi gropat ajo pastaj. Se ndoshta e meriton të hapi gropat deri në fund. Do kenë dinamika pune pastaj me siguri. Mos e prit me njën. Jo, jena të bo ma betë se diçka do t'a flasim o Moza, se s'mund të rrim dhe si mumje. Më falë, lutem shumë. Moza nuk mendon, se thot nuk përfshihem. Nuk është se mendoj, po unë këtë e kam thonë dhe do e them prapë. Fjaloret e përdorura aty janë të dyja palve. Zanafilla nga ka nisur. Jo, vetëm këtë rast, po flasë. Më gjej zanafillën. Më gjej zanafillën e fjalorit dhe të gjestit. Ti nuk përgjigjesh, më gjej zanafillën e fjalorit dhe të gjestit. E kujt është? Kaq dua di unë. Dëgjoj. Se çdo akt ka një zanafill. Çdo luftë ka një zanafill, një pse. Kur votohet, ka disa elemente. Po lej votimet. Mos mu një të lutem nga dega në deg. Bëhu më konkrete me mu tani, se nuk të fal kaq. Kaq nuk të fal më. Në kuptimin e vokabularit, të komunikimit. Mu tani nuk është koha më del nga Jules Verne edhe më shkon tek... Kur të vokabularin, kam mënyrën se si hyri. Jo. Unë po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Ti kur më bën analizën, unë të bëj një pyetje dhe unë të them, zanafilla e fjalës dhe gjestit, nga ka nisur... Dëgjoj, kur unë gjykoj për një personazh që do votoj, nuk gjykoj vetëm nga ky rast, unë kam gjithë perceptimin. Po pra, edhe unë shumë mendoj. Unë kam gjithë perceptimin. Në gjithën, nuk është vetëm. Më thuaj zanafillën. Se me që më thua, duhen analizuar fjalët, duhen analizuar gjestet. Unë po ju jap mundësinë atyre të kuptojnë, të analizojnë, se aty i kanë pas personazhet, rrezik janë në YouTube gjitha, që për Po, do ishte, po. Edhe
Ta vendosim, në qoftë se është vetëm për këta të dy. Po, i edhe ti. Edhe për ty mund të kenë simpatit ose situatat e tjera dhe ajo që vendos është perceptimi gjatë gjithë rrugës, nuk vendos vetëm nuk është një moment i vetëm, pra, dakord, jemi dakord, po në këtë rast, me që kemi të bëjmë me një monster aty, dhe zanafilla ka qenë gjithmonë ajo, në këtë rast, sepse ti nuk je në këtë mes, nuk je as në televotim, jemi 1, 2, 3, zanafillën, kush e ka principuar, kush e ka nisur? Këtë duhet më thuash, lutem, se kur ka ardhur në Prime, kur ka ardhur në Prime-in e parë, kjo është bigari ak, që i themi ne. I thash Ilirit, mos më hinë se blagën flokët, kaq. E pra, po është gjë tjetër, kjo s'ka lidhje. Jo, po, dënimi ishte i këtyre. Dënimi ishte i joni, kjo është një konsekuencë e gjithë aktit tonë. Jo, dënimi ishte që kush flet, kjo s'ka lidhje, kush flet. Me të dënuarit. Po pra, me të dënuarit, këto ishin të dënuar. Po të nisim të litarë, shkon shumë gjatë. Po nuk shkon gjatë, sepse është shumë litar i shkurtër këtë herë. Jo, mu model... Po është i shkurtër, pra është i shkurtër litarë. Është i shkurtër. Kështu që unë mendoj që ajo që do vendosi është fjalori i përdorur gjatë gjithë rrugës dhe perceptimi publik. Edhe fakti që ndodhi kjo ngjarje, se mund mos ishte fare. Po, mirë, të bëj një pyetje që i përgjigjenja e bëri dhe Sara që pari këtë pyetje. Ti mendon që një publik që të preferuar zgjedh visin, pra punën, ti mendon ky publik do eliminoj 1 ose 2 që na ka ra bretkun këtë shtëpi dhe do vlerësoj banalitetin dhe vulgaritetin e asaj femra atje? Pikërisht, sepse nuk e gjej veten më, për shembull, po pra si e mendon publikun këtë rast? Që do rinte, sepse i jap toleranca personazhit të tij nga një pikpamje e moderuar. Për ku po flet, nuk kuptova. Për atë që iku, dhe thash që do ri ai, dhe nga që aty nuk më doli, ishte hera parë që s'më doli, se edhe për Blerinën e dija që do ikte. Atëherë kam vendosur që mos them gjë sepse del bllaf, sepse që nga krejtësisht situata tani është drejt një kursi që nuk e parashikojmë dot. Jo, nuk po parashikojmë gjë. Jo pra, po s'kam se jap një mendim mund se kush do dali, po japim thjesht mendime në bazë të një perceptimi sjelljeje. Po me ti e thua si publik. Po japim mendime në bazë të një perceptimi sjelljeje. Për atë që kemi jetuar ne, nuk po i themi publikut voto këtë apo voto atë. Shiko, unë besoj që publiku është shumë inteligjent për ta kuptuar. Po pra, nëse është inteligjent dhe ka zgjedhur të preferuar visin, teorikisht, sepse vlerëson punën, dhe jo budalliqet, dhe jo lloqet, dhe jo ofendimin, dhe jo vulgaritetin, dhe jo banalitetin, duhet zgjedhë 2 njerëz që në të mirat dhe në të këqijat e tyre, në këtë ferm, kanë punuar. Unë nuk e di se çfarë dëshiron publiku. E di publiku se çfarë do. E don pra visin? A doli preferuar? Dakord me dakord. Doli një javë i preferuar. Nuk e dim se çfarë do. Kaq. Atëherë le të shikojmë se çfarë do publiku. Këtë jam duke thënë pra, po bëjmë një bisedë. Po themi shkollë që të parashikojmë tash, si parashikimi i motit. Po bisedojmë i motit. Dakord, mos mos bëj asnjë parashikim. Tu logjika disa herë ka marrë gjithsesi ti ma ke thënë, kështu që unë s'kam të ulur mos. Edhe ty ta thash të tërthort si çfarë mendoj. Po dakord, Me që po flasim, me që po jo, s'mund bëj stampa kot tani. Edhe të bëj snafin këtu në një kohë ku aktorët aktorët që vendosin... Mos ki marak se edhe unë nuk do t'a bëj, kur të më bëhem pytjet. Kështu që do jem më tralala zura një gallë. O zemër, ti besoj se më kupton. Pa të kuptoj, pra unë. E pra, ta më kupton, dërsa më kupton... Po unë nuk jam njerëzit. Unë nuk jam njerëzit që nuk kuptojnë. Dhe ti nëse thua një gjë, e thua për njerëzit që nuk kuptojnë. Zemër... Jo mua që kuptoj. Zemër, unë të fola ty se qa është roli dhe ti doli aty ku deshe. Tani të lutem shumë më lëra... Sepse është ajo që mendoj. E po nuk është ajo që mendoj se qeshje. Dhe ta them troç. Po, vazhdo mendoj. Nëse ti ke një gjë që ma thuash troç, bën mirë ma thuash troç. Se ajo është ajo që thash troç dhe s'do ta kuptosh sepse mendon që troçi jot të ndihmon ty më mirë. Tash si unë se di se çfarë lloj troçi më ndihmon mua. Kështu që unë do pres troçin që do bëjnë tjerët. Nuk e di cili është troçi që më ndihmon mua. Do pres troçin që do zgjedhin tjerët dhe do ta quaj fakt. Dhe gjithsesi, do them ky është ta përsëris prapë që nuk ishe ti tema e diskutimit. Si jam një person ti prapë e solle muhabetin te vetja jote duke Po pra, po normal se do kem duke përpiqur të justifikohesh për një frazë që the. Jo, referencën time e kam në gjitha gjykimet e mia, se prandaj jam person. Dakord. Kam toleru dhe kam bërë margjin për pafund për gjithë.
Tani shoh një moment që fokusi... Unë mendoj që nuk e toleruar i e knaqur. Jo, knaq, po edhe... Nejse, s'ka rëndësi. E lejmë që jam knaqur. Pra, shikoj që fokusi ka disa referenca, s'është një. Kur je ti, jam unë, është Sara, publiku e tjerë, që unë mund të supozoj, nuk i di. Atëherë, në gjitha këto referenca, unë kodoj diçka që e thash, që duhen shikuar, balancuar gjitha të personazhit nga fillimi në fund. Normal. Dhe aty, po, kaq mund të them, po nuk mund të determinoj në mënyrë definitive diçka. Diçka. Me veten tënde po ama. Diçka, po me veten e ke determinuar. Nëse del ajo që ti mendon, do na thuash? Jo për publikun ose se asnjëri nga ne nuk është publik as. Dhe ne nuk mund nuk përfaqëson sovranin as kryeministri, sepse një pjesë e ka zgjedhur, një pjesë jo. Më kupton çfarë dua të them? Ama veten tonë dhe mendimin tonë s'duam ne e përfaqësojmë atë që ne themi dhe me atë që ne mendojmë. Po, finalja është shumë rigjide dhe gjithë aktorët që ndërtojnë një finale, sa i njohim, nuk i njohim. Domethënë, jemi ne që njoh këtu. Nuk i njoh aktorët, se është publiku. Por është edhe mënyra se si ne do reagojmë, qoftë edhe në këtë moment, kupton? Po, normal. Se si jemi në mes, as jemi në fillim të kësaj gjëje që na tolerohet gjithçka për hir të performancës. Është shumë e ngushtë spacio, është shumë e ngushtë. Kjo spacio, ta them unë si të paktën si e mendoj unë, dhe si e zgjidh unë shumë shpejt. Kur unë me veten time, mas 20 ditëve të para, 15-20 ditëve të para, bëra kartolinën e 5 finalistëve. Unë për 2 javë kam bërë këtë gjë. Dhe mendoj që do dali ajo gjë, mendoj unë. Del nuk del, ajo është tjetër punë. Por unë në 2 javë, 20 ditë, unë kam bërë 5 finalistët e mi. S'kam përvojë në këto spektakle. Po s'është punë përvoje, është punë ndjesie. Që ti thua finalja dhe kartolina posteri finales do ishte me këto 5 persona që kësaj ferme në një mënyrë ose në një tjetër, se cili me originalitetin e ti i kanë dhe një diçka. Sigurisht, gjithmonë mbetet fjala pozitive. Pra, kanë bërë spektakël, kanë punuar, kanë bërë debat, se cili mënyrën e vetë, pasaj e kanë bërë debatin ashtu si do në publiku. Apo jo, kjo është tjetër temë. A kupton që duat të them? Kështu që unë duke bërë këtë lloj kuadri të mbyllur, ose rrethi... S'ka punuar në këtë fushë fare. Mirë pra mirë. Unë po s'ke punuar, dakor, shumë mirë ke bërë që s'ke punuar. Por, kur unë bëj këto 5 veta, dhe pasaj vjen një personazh i tillë, që futet midis 2 vetave tjerë, sepse 1-2 unë i kam menduar brenda. Okej? 3, pa diskutim, dhe 2 të tjerë që s'po t'i them fare. Por që kur në këtë mesele futet një zhulse e tillë, për mua është rëndom gjëja, komplet rëndom. Tani, këto gjëra ti kishe biseduar me Agajin, unë se me Agaj, që në fillim? Po jo, po nuk kam, për qa kujton ti se po të them unë? Se di. Sepse është komplikuar shumë po diskutojmë është komplikuar shumë kuici dhe në këtë kur thua ti nuk di si shkojnë gjërat, unë po të them me mendimet e mia, tani po të konfidoj mendimet e mia. Me ndjesit e mia, prandaj po të them një gjë që do ishte absurde që mos ndodhte ajo që është parimi kryesor i kësaj ferme. Se nga një anë vlerësohet puna dhe nga ana tjetër mund të fitoj një zhulse kundrejt 2 vetave që... Prandaj unë them që sot është nominim shumë i mirë, sepse sot kuptohet se çfarë realisht do publiku, pra do punën, apo do llafet edhe absurditetin dhe banalitetin. Më kupton? Më thënë ndahet direkt. Dhe duke marrë precedentin që i preferuar ka dalë Visi, që është njeri që punon, pra publiku dash ka punën, arsyetimi logjika të çon, teorikisht duhet të dalë një person që punën 1 se di çfarë është, dhe 2, edhe kur e bën me qëllim përcaktim, dhe 2 banalitetin e kanë gen. Se spektakël kemi bërë gjithë, çështja është që s'kemi shkuar në... Unë të kuptoj shumë mirë se çfarë thua. Unë i them shumë qartë. Po s'kam pse të vendos vull mbi këtë. Të dëgjoj, të kuptoj, të rthorazi, kam thënë diçka, kaq. Kaq është fuqia ime. Se jam subjekt këtu, nuk jam drejtuesi.
që të filloj të ndaj unë tashi, kategorit, vullat, gjërat nuk e bëj. Bile disa herë dhe aty ku më kam pyetur, kam rrëshqit, dhe sonte do përpiqem që t'i jap të drejtën që të flasi publiku. Ka që do them, do të duar që të flasi publiku. Tani, ka që mund them, qa mund them tjetër? Të shoh pak si një visiana. Më lejo të ta them këtë gjë. Jo, s'është ajo. Kur deri dje ishe Moza Ahmeti. Dëgjoj, unë Moza Ahmeti jam gjithmonë. Je ti, po jo për ata që të shohin. Dëgjoj, Moza Ahmeti jashtë dhe Moza Ahmeti brenda. Po, unë nuk jam brenda teje. Po. Unë të shikoj nga jashtë, të brenda. Ka dhe njerëz të shikoj nga jashtë dhe nga jashtë, po unë po shikoj një visiana. Dërsa qof në një moment, nuk e parashikova diçka, atëre i heq të drejtën vetes sime për të bërë parashikime, që do të thotë, unë ndjesin e... Pra prisje t'ishe ti e preferuara? Si shte puna ke unë, po flasë për atë që iku. Indrin. Indrin, pa leja atë. Leja atë është e marrë me fund. Dakord, ashu e mendon ti. Iki siki, e du se du, e lej se lej. Po mirë, dakord, po për një moment... Me qalë pasigurimet madhe një imazh. Nuk e një fjafare këtë tjetërën që erdhe dhe mendoja që gjithsesi është një personazh i vjetër që do ta mbajnë, kupton? Tani, nuk dua që të ndërhyj në ndjesitë e përgjithshme që orientojnë selektimin. Nuk dua të ndërhyj. Selektimin e kujt? Publikut? Jo, selektimin e atyre që do dalin. Nuk dua të ndërhyj. Sepse gjërat janë parë. Gjërat janë parë nga jashtë. Po mi me vërtet nuk e menduar kur, për shembull, kush si mbas teje, se nuk i vendos as ti as unë as kjo as njeri. Kur që mund të hynte ajo me atë lloj sjellje në fillim dhe unë të kaloj atë represion që kalova, unë ta them sinqerisht. Dakord. Kam bërë maksimumin ke vetja ime për ta pranuar dhe për të pas vazhdim. Edhe më duke që megjithëse mund të më gjykojnë që pse kam bërë këtë tolerim, më duket se prapë është gjëja më e mirë që kam bërë. Po dhe unë e kam bërë. Edhe ti e kam bërë. Kaq. Dhe unë e kam bërë një herë. Tashti, ky është një moment që do gjykohet, por kuadri kështu ka filluar, kuadri. Fërkime kam pas dhe me ty kanë qenë një natyre më tjetër. E kuptoj qartë, edhe për një debat fare thjesht siç është roli, që ti lufton për referencën tate dhe unë buzëqesh, ti buzëqesh dhe vazhdojmë përpara. Dakord jemi. E kuptojmë. Kështu që duke i parashtruar gjitha këto në një mënyrë shumë të kujdesshme, unë besoj se kam dhënë mesazhin. Tash ti se çfarë do ndodhi, unë nuk e parashikoj dot. Mirë për mirë. Po një gjë nuk ta besoj që ti nuk e menduar kur kush mund të jetë në finale. Ma ka thënë dje. Jo, këtë se ka menduar asnjëherë. Jo për finalin, më ka thënë dje se kush mendon që mund t'ike. Po nuk do ta përsëris. Okej. Ta kam thënë. Nëse unë ndoshta jam një tip jo më kurioztar, po më unë e kam thënë në mënyrë të tërthorë. Më pëlqen të shikoj pak më larg. Shiko, di pse, e them në mënyrë të tërthorë që mos të bëhem kështu direkte si kur jam unë autorizatori i mënyrës si votohet. Po nuk vendosim asgjë. Unë e kam thënë atë në mënyrë direkte. Nuk vendosim asgjë. Dhe nga përvojat e luftrave që kanë bërë për persona, jo gjithmonë ka dalë mirë, sepse luftova shumë për Grejson, dhe pastaj më doli tjetër gjë. Në fund fare më kërkoi dhe falje, po ishte e çuditshme e gjitha. Kështu që njeriu është psiqik dhe psiqika është sado e parashikueshme, është e paparashikueshme. Kështu që në analizë fundit pasaj është. Po si ka mundësi nga eksperienca që pate me Grejson ndoqet njëjtën gjë me Zhakun? Si ka mundësi? Ndoqet njëjtën gjë me Zhakun. Zhakun se kam shpëtuar unë herë nga një. Ma nuk po them për këtë. Thjesht i kam dhënë mundësinë që ajo të vazhdojë, që njëri prej të izoluar. Pata pasaj ato që ishim bashkë tek Fakiri, dhe nuk mund të rria pa folur 24 orë, fola, biseduam, teorira, libra, gjëra, unë fola kryesisht, shpalosa gjithë ato që dija. Ndoshta me gjithë të që i fola një njeriu që më hyri me atë represion mund të kinë bërë dëm edhe vetes, por rol pa rol kjo është jeta këtu. Kështu që toleranca duhet. Me pa diskutim. Sepse ka kemi toleruar. Me pa diskutim. Se kam bërë veti pari, po të them. Ti e pe që historia e idealit doli duke biseduar me mua. Dhe ti e di shumë mirë se çka kam përjetuar unë kur erdhi ajo. Kështu që tolerancë unë kam bërë. Unë duke mbrojtë juve aty dhe ato tjetrën, mora goditje
Po u konfrontua edhe me Sonin. Edhe mora goditjet, do me thonë, amortizova goditja ndaj jush duke marrë goditje shumë të rëndëvet. Edhe unë kam vlerësuar. E kam bërë këtë për arsye po prap të balancave, të çajit harmonia që nga ka sjellë Yllimerja. Dhe gjithsesi duhet pasur më shumë besim ke publiku. Kaq, mund të them. Po. Kjo është e fundit që mund të them. Po. Gjithsesi sot, unë prandaj thash, sot kuptohet se çfarë realisht do publiku. Do njerëz që punojnë, që argëtojnë, që bëjnë debate, po prap nuk i kalojnë caqet e njëri tjetrit, apo do banalitet, vulgaritet që është aty. Për mendimin tim. Se si të më zgjedhin mua, si të zgjedhin Ilirin, është pak a shumë e njëjta gjë për çështjen e punës, e argëtimit, e kënaqësisë. Zgjedhin personin tjetër është banalitet, vulgaritet. Nesa. Shiko ku kanë qëndruar Pilivesa. E disa Pilivesa më kanë qëndruar? Sot, që di pëse? Sa Pilivesa ka këtu një? Shumë. S'kisha parë njëre ka shumë Pilivesa. Po këtu ka 2, se i pashë që po fluturonin qifë. Ishte njëra aty? Si prapë. S'më ndaka. Po përpiqem, kam shumë algoritma në të njëjtën kohë në kokë. Kam shumë algoritma që punojnë pa pushim dhe përpiqem që t'i rakordoj që të nxjerr një përfundim, po sinqerisht nuk është e lehtë. Këto janë ekuacione që nuk i zgjidhim ne dhe nuk na përket i zgjidhim ne. Kështu që po prandaj them që është më mirë që unë rrin aty. Po dakor, po një rreth ne brenda vetes tonë e mbyllim. Një rreth. Nuk po them të bëjmë ekuacione ose të zgjidhim sisteme pitagore. Jo, po kur rrethi pastaj bëjmë vetëm një rreth në bazë të ndjesive tona. Po. Këtë jam duke thënë unë. Jam duke kërku normal, po. Të zbresin yjet në tokë. Pyetje ka plot për të bërë, qoftë edhe gjatë rrugës, po sa duash. Nuk mendoj që është koha për t'i bërë tani. Sepse edhe po t'i bësh, nuk mendoj që i ndihmon vetes, nuk i ndihmon vetes, kupton? Ore, thjesht po flisim dhe të përfshim në këtë muhabet. Jo, po e rrotulloj me qetësi muhabetin që edhe t'jap një farë lloj indikacioni, po edhe mos përfshihem emocionalisht. Të kuptoj. Mos përfshihem emocionalisht. S'ke pse përfshihesh. Nga ana tjetër, spektakël duhet gjatë gjithë kohës dhe emocioni është pjesë e spektaklit, por ka dhe kosto. Jo në këtë mënyrë. Këto kosto paguen. Jo në këtë mënyrë. Sigurisht, po pra. Këto kosto paguen. Me ty mund të bëj spektakël dashuri urrëtie deri në momentin e fundit. Por kemi një lloj limiti dhe linje. Me atë s'mund të mbash një lloj limiti linje, se këtu të zgërdhiet edhe këtu të shangaropt. Kjo nuk është shumë instabël. Dhe vulgar. Se t'jetë instabël me arsyetim, ajde de. Po është instabël vulgariteti, banaliteti. Unë prapë them që duhet besim ke spektatori. Po pa diskutime, pa diskutime. Kemi lënë këtë mabe. U kry ajo gjë, nuk kemi fol, po. Po themi tjetër gjë. Mama tha. Po dhe mua ma ka thënë. Po edhe mua ma ka thënë ati. Po thjesht nuk do t'a thot tani. Po, nuk do, s'po e detyron njeri. S'kam detyruar as njeri. Që ose i bëj muhabet që për t'a shvetuar... Ne po flisnim bashkë, s'ka lidhje fare. Për t'a shvetuar logjikën. Ne po flisnim bashkë, që... Se le bëj që doj, se cilë është i zgjedhur, po atë që i thash Visiana, ja thash... Trotë, unë s'mund t'ja mbajmë. Jo, shumë mirë, bën. Asë unë se kam bajt me thënë drejtën. Se mbaj do, se t'ja mbaj. Sa e kam pasur një gjë për të thënë, e kam thënë. Deri dje që nuk ka thënë për filanin Fistrevun. Tani ka zgjedhur këtë lloj andature, këtë lloj ecje. Adagio, vend një hap të vogël çdo ditë. Po. Edhe nuk don të ekspozohet.
Kaq. Po qa fjeta, mos fjeta. Kur s'la? Së më zë gjumë kështu me muzikë me... Jo, mua ajo muzika kështu... Se si ishte e lartë, ishte fix fare. Ishte e lartë, po unë kam boksin. Po ke boksin të me? Ku e ke? është boksa i. Kush është boks? Ai aty më. Kush më? Shi. Sa i keq. Munesh me pa, po veçëm foto. Ti Gini, qa me ndonë se do ndodhi Tu sot? lut loto. Ha? Qa me ndonë se do ndodhi sot? Se do ndodhi diçka që është e paparashikueshme. Çfarë është? Gini po që jo mirë bo, që unë i ti mori gjithë më të mirë, se gjoje s'ka pun fare më fut e budalliqet e njoje. Dilko klart për këtu, më shohi. E thashun? Njerë, them. Njerë. Ti këtu je KÇK, der moment fundit. Oh. Sa i madh që është? Shohën së djemë. Shohën së djemë. Shiko që po bëhet e make-up. Ma ke upi. Ishte Kostana. Tu bogati, lyti menç ato. 16 kanë ndru make-upin. Kostana, bo, shumë keqe, shumë rëndë. Po dhe ato të lynë rëndë këto, të lynë shumë. Po thuja, më sa të veja të tonin e parë, thuj, ke shumë. Preja shkurt. Skepse vunë. Ato patinu mirë, pa të bënë. Po preja shkurt, sa e shef që e mbusha të sfingjerin me i kile ton, ja thunë. Po, edhe prandaj zire dhe. E dikush gjë që ne se dallojmë do të dalim kamera se kena shumë dritë për balë. E po problemi është edhe ti nuk drita, shet dhe më dot thonë, vetën. që se ne dalim shumë, e djeg lëkurën ku del në ekran. Po me lalë, po djeg lëkurën. A se i lëkurë kene. Gjithë. E nëzërë shumë bardha, këto. Do shta na drejqoni qik më shumë se tjerë. Po nuk është aq vapë sa të djersisim studio, aty ka ajo, ka gjithë, aty sa ma original me dalë, aq më mirë është. Unë ato me I qik puder, rajt më me mirë. Unë ato me po varet që me në Po jo. Na? Angre një gjë. I futa me i këshu i... Një baget vogël me 2 salqiqa. Liri se ke... Kujdes mikrofonin. Ke supa ime do përfundosh, Liri. Ilir, kujdes mikrofonin. Po flasim për patinimin. Na lynë për televizor, po ne shkretët jemi mësum jetën e Se përditshme. janë gusto, dikush do më shumë, dikush do më pak. Po themi janë si gjotë çuditshme. Analiza sotshme si doli? A i dute në syzeve thu ti? Po flet. Pa. Edhe tatuazheve. Syzet i solli, tatuazhin le ta marrim me vete dali. Ajo i ka ngel, s'ka që bënë. Të paktën e ka i damp me vete. I rroth peshku i lirit nga mrapa. S'kam qa di them tjetër, 1% japë. Se s'du me qenë kategorik në... Po. 99 jo, 99 është... Edhe do dali duke u zgërdi, sepse ajo e din kush është roli i saj këtu. Merë ato 1.000 euro dhe hajtë natë në mirë. Si djetë. Një person që ka ndru televizionet, nuk di që të them, derë, gjitha. Ka punu 3 muj me 1, 5 muj me 1, 6 muj me 1, s'ka kap viti me asnjë. Jepi veri përgjigje pse. Ja ku e ke, t'ja jap dhe këtë peshku me vete, t'i them që lofsh,
edhe një jetë paq vetëm të mira. Merë edhe këtë, ti them, ki e kujtim. Kjo është Zhaku. Ajo që flet për drejtat autorit, ajo që flet për tekste, ajo që flet për copyright. Merë tatuazhin e Ilirit edhe e vizato ke shpina. Kështu që majni këtu në ferm, t'ja shifni lezetin deri në fund. Banalitetit, vulgaritetit edhe hajvanligu. I ka ta i gjo, se shumë ko hargjova me këtë. I Iliri qetëso. Unë jam shumë i qetë me Jo, qetëso, futi qa buk me dhe. Jam shumë i qetë. Aq i qetë se s'kam qenë kur një jetën time, po sa gjëra më bezdisin, se s'po them, s'du me thonë një gjë. Të lujnë, të qajnë kokën. Po. Para shumë. Para shumë. Jaka. Kuj e grande? Grande. Ki do makarona me pule dhe me domate. Domate kështu. Kush i bëri? Unë. Okej. Kush i bëri të? Kjo është për t'u hef. Po. Ajo është qelë për ti. Ajo e mos. Levis po desh edhe ti ke makarona atë. Me pullë. Më do i marrë pak. Se po mendoja qa me gatu. Kush e ka sjellë këta, din gjo? Ti përgati është një shijaka. Ta i zemën tane. Kjo më dora. Do sa në stimi vo, po qa di e qaj. Kush o kjo more? Kush i ti bre? A të pëlqen? Kush i ti bre? Pe këto ki qëtrume që dalë. Okej, faleminderit. Bof, mirë. I ka bërë bujaka. Ti ka bërë shumë të mira. Ashtu, e? Me Po nuk, po më përshu se kam qef. Se han? Ka bërë kështu pak. Se jemi mërë në salam. Do dalim të hec. Ja me sa me vuj që në barë. Të më shi dorë, bro. Po, i thash. Më tha që sot maksimumin darë keni të regullume. Ja, jo, dhe kështu ti ku e mojë të bja. Lash aty, e ke aty në cep të pëngjeja. Jam edhe kështu si i fikur se
jam pa buk fare, me 2 vezë edhe një... S'ke hangëri qa? Po mirë e bo, fasting. Fasting haver. Bufni. E ke bë si italianët, e? E ku mbrujt italiane, no? Po, zanë. Se nuk e ke zi shumë. Po. Ja bona atë stilin që e bën ti, që tani kësu. Ma bëm vi që to t'i heki me atë, poshtë zotit, se më vjen keq, a? As mos e diskuton, shko me. Azjola. Do një këshu. Hajde. Që në këto të rrujës, kjo është. Këto që janë frigorifer janë kastravecat e visit, apo janë të blerë? Visit. Që desha me thënë, ato tortat që janë aty mrena, kryefermere, të lutem, kush merret me frigoriferin, duhet t'i ekzekutoj, se ato nuk hanë më. Po. Janë plot, janë prish, janë me baktere, janë me gjona. Duhet me i tretë. Se u bën një javë, Duhet me u pastrua i frigoriferi i gjithë. Gjithë gjërat që janë, për t'u hedhë duhet gjërat që tjile. rrinë. Po. Sepse është e kotë që rrinë aty. Po. Është e kotë që rrinë kotë. Se po t'ishte plot, Kush merret me frigoriferin? kryefermerja. Nuk ja kam caktu njeriu, po... Se unë nuk ja di fort frigoriferi si e lajnë. Po do t'ja lejnë një që ditë si ta laje, sa ta pastroj, si ditë pun ka ajo. Si ta qërojmë tani këte. Këtu s'ka mo as gjo, as me qëru, as me bo, as me... Hajë se bëjmë shumë. është bloku lavamani, ha? Po, sot vjen hidrauliku. Normal. Me gjitha Nuk e di, i hedhin pjatat me ushqim mrena. Me ushqime, pra, me ushqime. Edhe ju kam thënë, se bot edhe shumë e pista jo edhe duhet me nes lavasovilin 2 herë mi pa lenë se nuk i lanë mirë. E di.
Popi. As dhe si dhe? Thjesht të hajë diçka. Të duhet ndim. Jo, s'ka gjë. Janë pa lara këto. Jo, janë të lame, po si ka ngel ujtë këtu mrejna. Ka ngel ujtë, po është ujë me i lashka ja akoma. E që është i bartë. Edhe ti që e ven gotën aty ka... Nuk duket, po i ka ngelur ilaçi të mrena gotës dhe pima. Zhylej më mirë, edhe mos u lodh me këtë gjë tani fare, po fare. Dhe Konstane, se s'ka për gjë më dorë. Mos u lodh gjë fare me këtë gjë. Zbriti dhe ato gotat që le aty. Kush e ka sjell, a din gjë? Kush e ka sjell këtë leskën këtu?
të kleckën? Unë. Që lave? Sepse rodhi... Prap? Po rodhi doli ujë dhe u detyrova me ashtu. Po nuk e qitë qatë dot sepse ishim blokuar, nuk di që do tani nga banja. Okej, s'ka që. Popi. Qarë, po, diskutojshit me Mozën. Këtë faktin e sotshëm të televotimit nuk ka dëshirë të shprehet. Moza. Po, edhe I thash e bërë një visjana, ka që shumë thjesht. Kur deri dje nuk ishe shumë. Ta përmblodha me 2 fjalë. Moza nuk na pas ka menduar asnjëherë finalistët, kush mund të jenë. Kupton? Ende nuk e ka kriju këtë mendim, domethënë është Ashtu thot ajo. Ashtu thot ajo. Këto gjëra. Nga degandek. Është një pikë të lojës që s'do të pozicionohet. Nga degandek. Ka vendosur të eci me apat nga dalë, edhe atë që tha dhe më prajmë. Dhe shef edhe nuk... Ku ishte mbrëm? Kur foli mbrëm? Në prajmë, në prajmë. Në prajmë. Në prajmë. E thjeshtë ritmi sa ajo është ai që është. Duke qartë nuk është... Po reflekton. Është akoma të reflektuar. E ka të reflektuar ajo, thjesht mban një pozicionim, që thotë, nuk dua të ekspozohem më. As me komente, as me parashikime, as me të, se edhe për Indri nuk e kisha menduar që do